Ana, jeni kërkesën e presidentit Zelenski për turistët rusë së presidentit Ukrainas? Vendimet tona janë gjithmonë të linjëzuara me vendimet e Bashkimit Evropian. Nuk ka një vendim të linjëzuar të Bashkimit Evropian dhe për sa kohë nuk ka një vendim të linjëzuar të Bashkimit Evropian. Ne thjesht kemi vazhduar në të njëjtën rrugë si vitet e shkuara, kështu që në rast se do të ketë një vendim të linjëzuar, ne do të linjëzohemi një herë me Bashkimin Evropian, shumë thjesht, nuk është një çështje e ngatruar kjo. Do të jetë ndihma që Shqipëria do të japë për Ukrainën, do të jetë monetare? Po, nesër.